shiko, mendoj që prokuroria ka mundohet në stilin e saj të mbajë një qëndrim mbi palët dhe sa më pak e atakueshme, sa më pak e sulmueshme nga të dyja palët dhe të atyre që e, po themi, e sulmuan Godinën e Partisë Demokratike dhe atyre që e mbrojtën. Duke lënë, po themi, produktin dhunë në mes dhe duke mbarë një ekuidistancë, thuhet në italisht, pa një, në një distancë të barabartë me disë palëve, për t'i dëgjuar të dyja palët dhe për të mos u akuzuar me njëherë se kush ka, se mos prokuroria mbaj një qëndrim të anshëm, etj. Unë mendoj që ky nuk është një lajm. Procedura dhe protokolli i prokurorisë është i parashikueshëm. Lajmi është fakti që doktori vendosi t'i kthehet edhe një herë foltorëve. Pra, si thua, për të mbledhur ndoshta një konsensus dhe një energji të re. Nuk janë të tilla, thot ai. Që? Nuk janë foltore. Po mirë, konsulta. Nuk kanë zonë foltore. Foltore, unë them që është gjë më e mirë që prodhoi doktori nga në shtatorë këtej. E quajmë si duash, e quajmë konsultim, dialog. Nuk ka rëndësi, do t'i vëri një emër. Se, si thuhet në gjuhën popullore, çdo kale do një kapistall. Pra nëse ti bën një veprim, një akt, do t'i vësh një emër. Dhe thelbi është ky, për mendimin tim, që me sa duket në bazë, fakti që nuk u mor kështjella Godinë e Partisë Demokratike me 8 janar, konsiderohet si një humbje për Sali Berishën dhe baza e ka ndoshta ka lexuar në pjesën e më të madhe si një dobësi të tij, pra si një mosmbajtje e premtimit. Sa ai bëri disa premtime, disa raunde premtimesh publike që do ta përmbarojnë, siç than disa deputet, vetë vendimin e Kongresit dhe të referendumit që shkakoi Bashën dhe sipas tyre dhe me pekule ishte ironia doktorit një ditë përpara, do ta nxjerrin Luizin Bashën që janë dhënë. Kjo gjë nuk ndodhi. Fabula e ujkut me lepurin që mendonin që Berisha ishte ujku dhe Luizin Basha ishte lepuri, pra që do ja mbathe me të katra sa të shikonte Berishën dhe trimat e tij, nuk u vërtetua, duhet një fabul tjetër. Pra u pa që Luizin Basha është qendrestar dhe baza që i lexon fabulën e asaj që ndodhe me 8 janar, nga ekranet, fillon dhe tani ri koncepton situatën në Partinë Demokratike. Pra, unë mendoj që doktori me njëherë ka humbur pikë në bazë dhe i drejtohet bazës për fituar pikët që humbi me 8 janar. Në kuptoj. Zoti Topi, ju si mendoni? E njëta pyetje edhe për ju. Pra, si komentoni ju deklaratat e Zotit Berisha pasi